Më tha njëri mu shumë janë 5 vakte. Është vështirësu kjo punë. Agjërimi i vështirë. Paktën pim pak. Hajm pak, pas hajm shumë. Zeqati kështu filloi ai boni fen vete. I thash o i nderum. I madhi ve rregullat, i vogli i pranon. Ja tha se pranoi unë këtë. Po le thash kush jeti këta e ka pranuar gjithë politika shqiptare. Bashkimi Evropian. Don ti me hyn Bashkimin Evropian. E imaginoj politikan në Shqipëri se të shkojë ti thot, kriteret që keni vendosur ju për të integruar në Bashkimin Evropian s'janë mira. Dhe e shofin me çudi, sepse kriteri ky nuk bën, duhet kështu, ky ti je i vogël, çfarë do thuash ti, po mbaron të hysh në të integrohesh në bëhet bësh pjesë e saj. Dhe ato sa të shikojnë që ti po i mëson ato se janë lart në krahasim me ty që don të shkosh atje se s'do ai të vijë këtu. Ai fillon dhe thot ku o doktori ta vizitojmë se s'je ka mirë. Tani kur BE-ja ka vënë kriteret dhe ti duhet më zbatuar si politikan thotë që i kanë gabim, thotë hajde ti plotësojmë kursimi të i plotësu, po si ide po them. Por tani kur vjen puna ke BE-ja, ke integrimin NATO, ke liberalizimin vizave që kaluam këtu duhet më plotësu kriteret një për një. Ke i madhi Zot duhet më mësonë në Zotit, mos na i veja i ti vëmë ne nga pak ta mësojmë ne atë. Hasha lillah. Subhanallahu alazim. E kur shpjegohet kështu po e kuptoj. I madhi Zot vendos standardet dhe kriteret tim që ofse don shkon nga ai, s'ka për të ardhur ai këtu. Kur BE-ja që janë njerëz, me njerëz jemi ne dhe të vënë kritere, po i madhi Zot për shkum faljen e tim, mëshirën e tim, begatinë e tim, mirësinë e tim, si mendove ti se kalon kështu? Tha gjoja e parë që do të pyetet atje është namazi, më qofse ajo është mirë, çdo gjë shkon mirë, shkon në xhenet, më qofse namazi mungon, ka mundësi të jera ti në shumë të këqija, shkosh në zjarr xhenemit, në burgun e xhenemit. Prandaj çdo vëllai dhe motër duhet dalin nga monotonia, nga mos kuptimi mos faljes namazit dhe të fillojë t'ia drejtojë shpirtin edhe zemrës mos i kaloj asnjë ditë pa e falënderuar madhin Zot pa i fal namaz. Kjo është ajo që na mësoi Islami.